për mua nuk është as pak çudi, as për mua, as për familjen time, as për komunitetin që unë drejtoj. Në çdo fushat elektorale, e njëjta akuzë, e njëjta dhumë shpifjesh dhe gjithçka tjetër. Dhe fill pas si mbaron fushata, çdo gjë duket sikur nuk është thënë kurrë, sikur nuk ka ekzistuar kurrë. Dhumbi i akuzave që vjen nga do me një skenar të mirëfillt dhe mua më vjen keq kur prokurori televiziv jo i ligjit, kur ka kërkuar në të gjithë botën të gjej qoftë një akuzë minimale kashi personi tim, vjen me një deklaratë qeverake për heqjen e mandatit për 200 lekë të vjetra në kohën e diktaturës, kur unë kam qenë minoren. Unë nuk e kuptoj këtë prokurori me dy standarde, kur në formularin e dekriminalizimit ne e kemi plotësuar me vullnetin ton të lirë. Ky formular dekriminalizimit ndodhet pranë KQZ-s. U njoha me një fakt të ri, me një akuzë të re, me një krim ordiner, më ordiner se ai personi që kam përdorur këta persona me një skenar të mirëfillt. As kam qenë dhe as do të jem kurr subjekt i ligjit dekriminalizimit. Nuk kam konsumuar kurr asnjë vepër që preket nga ligji dekriminalizimit. Gjunahet e mia, mëkatet e mia, aksident rrugor dhe kundërshtim i forcave të policisë rendit. Unë, ashtu si dhe qytetarët e tjerë apo çdo person publik, e marrim vesh akuzën nëpërmjet mjedisë. As jam thirrur kurr, as më është publikuar kurr në një akuzë të tillë. Po në Shqipëri kjo ndodh, që prokurori bën politikën dhe politika bën prokurorin.